Shoqata e artistëve figurativ Zef Kolumbi dhe Drejtoria e Kulturës gjatë ditës kanë organizuar një koloni artistike me artiste femra, aktivitet ky tradicional që shënohet përndër të festës së gruas 8 marsi. Kryetarja e shoqatës Zef Kolumbi, Pranvera Sulejmani, ka thënë me këtë rast se në këtë koloni krahas artisteve nga Ferizaj janë përfshirë edhe artiste nga komunat tjera. Sot është kolonia e 8 marsit që tashmë veç është tradicionale, si vjet është viti 14 që po e festojna. Fakt që po e festojna tu, po nuk, këtë zgjedhje kemi bëna për 8 mars, nëse fem në artiste, shoqatës tonë, po edhe të komunave tjera, me punun gjatë anditës. Sa pjesë marse janë femra në këtë? Janë tëftu në vegi një numër i madhë, për arsye të aktiviteteve të shumë ta rrëth 20 femna janë sot këtu me neve. Në anën tjetër, edhe pjesëmarrësit e kanë vlerësuar këtë aktivitet, duke thënë se është kënaqësi të jesh në një ngjarje kulturore që shënohet me rastin e festës së gruas. Sot kemi koloninë 8 marsit, ku jena femnat artiste. Sot kam vendosur të punoj diçka mbasi që tema është për 8 marsin. Kam vendosur ta bëj një nën me fëmijën e saj. Sot kena me punu për ditën e 8 marsit dhe besoj që kena mja dalë mirë sepse nuk është edhe hira e parë që kemë organizu këtë aktivitet. Punimet zakonisht kanë të bëjnë me temën e 8 marsit dhe shpresoj që kena mja dalë mirë. Ky aktivitet do të zhvillohet gjatë dërditës, ndërsa pikturat në fund do të udhërohen grave që vinë nga veprimtarit e ndryshme shoqërore.